Sërish këtë vit në finale, sërish ka arritur ta fitojë një ndeshje, por shpreson më tepër. Nuk e di se sa e ka mundësinë përballë kësaj Tirane me këtë përbërje. Në fakt vetëm na paraqitja e buxhetit. Ndryshe e gjykimit
janë të tre gjyqtarë ndërkombëtar. Kujtojmë është Gendi Cici, gjyqtari i parë, Ervin Koçi, gjyqtari i dytë dhe Erlon Hoxha, gjyqtari i tretë. Pra janë të tre gjyqtarë ndërkombëtar që zakonisht gjykojnë në Kupën e Evropës. Dakorsi për sa i përket gjykimit. Të paktën të jenë të tre ndërkombëtar. Këtë kanë kërkuar të dyja palët. Pas asaj finale të luajtur të dielën, ku Teuta pretendon. Ja, pra dhe kamerën që ndodhë të kërishë në stolin e Teutës. Paktën në të shka për shkërtire, paktën trajimi i Teutës në ndeshin e tre. Por me dimitim dhe toj shumë, shumë mirë praktikisht. I pa fat ishe sepse në ndërimet, në faullat, se të kesh në sekonda, a i arriti nga këtë faullat personali të kështë si skuadra, arriti në tezë nga për sëri e qoj e rezultat. Fakti është që nuk arriti në të realizuar një të tjera, sepse në qësë të kështë patë në gjithë në mërë të një, nuk të kështë e fituar leshe. Pa të shatë kështë që një trajnjer i ri, unë nuk e kam para si jenë në stërvitë, kam të vetëm dhe sepse trajnjer një kohë edhe kur stërvitet, në një si stërvitet, po është diçka e vështirë, në kasë e kohë që të gjithë një trajnjer shumë të mirë edhe për stërvitje, edhe për drejtimin e ndeshës. A njësëm të ashtë më takimi, ja kjo është aksion i parë që i takon të Teutës me Kopës në të gjithë, dhe të Teutës i në paron për ashtë në 2-0. Ka të Teutës e ka njësu me Gorea Miranovic, Lemos, Kopës dhe Qelan. Nga Shqime e cili të përtojnë nga Djatha, 2 sekonda gjuhet e Shqimës, Gjos Sak, topën e bejt e kamar, mesë të gjithë Gjejar, që gjuhet në vetë për dy, dhe Klemens në të gjithë në rezultatin 2-2. Shonë nështë Klemens, topë për para, të gjithë Kopes, si forë që topë në kamer, ja, në ka se kruar do të qëndra, por dhe tajrë i fundit, që është mështë atë lati Kopes, shkonë në shumë në shpejtë, në basë duhet të mërë shumë të dhe pakin që të përshirë të përbalojnë të gjithë të përbalojnë. Edhe njëtë është përgjeja. Në kohë që ka përbalë Klemës, duhet njërë njërë aty që është të Senegolë, pak njërë në zonë aty, gjuhën për dymë, nuk ka shtuar të mëdhele ka marë shimë, në gjithë jashtë Senegolë, një gjeja. Dhe në kohë pas blogët, gjeja Shrobis, burë pas në Senegolë, vonohet, Neshte e Cicela, Nisa, Kamatën e Gjitë Shonze, Miranovic, Kopes, Gjurë. Ne akcioni mirë nga shkabit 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 shkabit. Kamë në jasë, kamë në në shumë nga shkabit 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 për të udat 3-2, dhe shumë në gjithën e dytë të Erik Kopes. Është falli i pari i Laskut, në do të mundohemi t'i përmëndim fallat gjatë transmitimit, se të kote që në fituje se debatit pas finalis e tret. Në përën dojmë pra që një një nga fallat atë shima pasi një Senegoli, si të rotullohet dhe të rotullohet. Gjëtë e 2. Gjëtë e 2. Gjëtë e 2.
4. Po shohim Miranović, urojmë që kuçi të shkojë deri në fund, sepse ne kemi që të futët poshtë, që të luaj një me një mërë në golin. E mërë kopin, Miranović e pretë zonën, ndërko Kopes, pre e gjuën, sa që Miranović si në bërë një farë një, e se të qërë dhe mbërë që një ti Kopes, o në Kopes e shqipë qizmë, se të pati dhe një mërë një, jashtimi nga Tirana, dhe i Sena Golin shënon 2 bit në para, dhe të një ishte bëgur, 2 herë më zëvoj, apo 3 nga Kopes apo Qelja. Kërkuar i se në gojë që ditë mërë i vjen një asor në kau i dobe që i bëndu bimë. Po, është në të bimë, po është në nësishme në është të të uta të të ndojë dhe lojtarës janë në kau në dobe si në rasin i GR që dhe të tërë pako. Janovic, bukur. Paka ombu, i dukë shumë e letë. I ishte për tëtë shumë e letë, që i uam të gjëtruva. Edhe një Shima. Dhe po është në gojë dhe një në këmë në që dukët. Mbajte me një gojë, që qërinë të kompletë të Miranović në shkosi. Kështë edhe kërë një një problem, se që duhet ta si përdo të të këtë një një sërë të shkri, që një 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 parë në trafë në një. Shohem dhe shmërë njësë aksioni, 16 sekonda dhe një për Tiranën, JR. Dukas gjithë gjithë kohës në këmë në tension duket, ka një në këtë fillim. Dhe GR. Shma. Po që dhe përto, ka 2 vetë për balë, e qënë dhe kjashtu, kjashtu, në fund, me dhe djatën, sa. Dhe i zonë kjashtu, se do në dhe fundit shumë, dhe shko në tirarën e avantaj për e parë. Të da ki, ka një që dhe dhe 4 minuta, ka periode e parë, plus 2 tirarën. Qela, ja dhe gjurë, kamësin në qela. Në mërmendje, jetë në mërë të të rrëtën, edhe hindi avantajë, edhe një... Majë, se që ka lujë në tojë individuale dhe parë, si që në rrëtë në qela, ka të që në të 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 Vianësore i takon Tiranës, nuk e kanë zotruar do të në tabelë të uta. GR, shumë i tretë radësi, ja dhe gjuhet e ti për 2, sa. Shumë e sa të gjuhet e ti, së do mos për të gjuhet e distanza, ka gjuhet e shumë të mirë. A e në banë Tiranën, ndërko që në një që ndërko të gjushim të këtë shkullin të uta. Kopes, dhe bërtimi, në fund, në shkare nga një për nëse që ka fatë. Që është kërkuar pushim nga Teuta, ka në rejon në dërkjet të regjistorin Teutës, shojnë tashme qëpar dhe të korrigjojnë Ninic. Një kohës në këmë, në fakt aji dhe të ka emocion, se të janë tre ndeshjet që janë zhvillore, e zhvillore në rezultat shumë të ngushtë. Kjo të këtë ka një rivalitet, a vëse që të janë duke nga parinë se të në që më mirë, Realizon në kërës. Në shpët e
14 në 12 i këtë ditë të heqë Tirana. Edhe një Gjeja Jasku të kësëra gollë të me kralë, po është një tarë fort ka falë më parë nga Uruqi. Gati të gjitha ndeshjet, gati të gjitha ndeshjet Uruqi është me rolin personal, ose ka dalë me 5, ose ka qenë me 4. Është një tarë pak në vabër, e që me rolin pak në ditja për të në eksperimentë. Vitin nuk për bërgot në kopës. Dhe për Shima, dhe për tonë Shima, e qonë në cep bugur, shumë në qëfar që gëllimi, ndërko Gjejar, Stras Dimiri. Por, nuk ka shumër, se më dojnë e mërë atë poshtë me tabelë, asa i nuk ka shumër, dhe në hunë e zëtëron kopës. Një qarkun perfekt në Tiranës, dhe në poshtë i ka munguar. Ndërko Qelja, në marë topin, a shtu në marë, koordinohet dhe të përduqë në vëdite jashtë. Por, ishe një mërëksi e qenë, a i do t'ishe për tabelës, si shkojnë në terasi, po që bëtë gadi, Gjallin për një një loj, gadi shumë në të pitë, plus kreda në Tiranë, që bëtë ndjetë, që bëtë ndjetë. Që në këllë loj, tani Gjallin a dhërë vazhë që bëtë gadi një loj, Clemens. Po Qelja, ka topin, Asin, Tekuruqi. Kanë dukur mirë dhe mirë koqë Shima i kërkon 3 sekundës gjyqtarëve për qëndrimin e kopës bërë në zonën blu në shumë se 3 sekunda. Tani, duke se është ndryuar Strazimiri dhe në lojë është Gjallin, Gjallin dhe Abdul Gazi. Nuk ishte fillim i keq në fakt i Strazimirit. Si të qovë, 2 minuta mbetën nga perioda parë. Shima, Gjallin, Sabo Kudur, kontakt në parë me topin. Shima, gjuaj dhe për 2, e shkurëtër. Topin dhe vete ka marë Ljasku, hapi ashtë. Gjallin, djerë të këshima, 4.8 sekonda, në gollë ja dhe gjuën për 2, nuk ka shkima, e ka marë shpejda një klemë, nëse të kamë dhe 2 minuta në përgjumë se periode, në gollë Gorea gjuën e pak për 3 sot, nuk ka shkima, shpejt Gjallar, gjenë Gjallin, që në shkonë, be Gjallin! Dhe në të majtë, dhe në vreme të majtë. Ashtë që pishme që të kërë të kërë të shumë në stonë, asyre duke për një pak, por së do që tjeta e ajo ishë në vërtan që prodhon, për duke në shpajtojnë në të lijo. Ja, në rëgohë dhe gjithë, nuk ashtë një atë që të testi, ja. Dhe që të kërë të kërë të kërë të në këmë, nga shima, ka që në në to. Ka një ndrim të këllë, ka është Gorea, që në shkullur dhe Mirano në shmiloj. Nga pra në momentin për sëridur, në kote që ka dhe një janë. Mirana për protestonë, për Qelja. E e shkullur një ka 10 sekonda, i e që dhe përtonë dhe në të qia, në një shkullur. Dhe një që, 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 sekonda për faullin e dytë jashtë çelës, kur të shkojë në një vajtë që do të ta çojë në fund të aksionit. Miranović. Ai ai ndalon. Ja, do të bëhet. Dy pak si hapa, si hapa se çojë Miranović. Gia, duk sigurisht në jashtë në momenti. Hapa dhe ose faullin e dytë. Do qoftë, tani do ketë 2 gjyre gjyre, është bërë ndrimi, Ljasku ullet, sepse ka 2 personale, që ka një përë në parë, dhe është përë kësë rrasë në në. Dhe nuk për kësë për teknikë, në qoftë se në shkëmë në një do të gjithë. Pra realizohë Mirano ishte para, në diferencën e 4 pikë, ndërkohë që ka marë parlemërim duke ka strajnë i Tiranës për protesta dhe shumë shpejt, vetëm periuda parë. Ishte dhe pak në pari tensionuar. Pastor.
raketë ja dhe një të shohë momentin se kush mund të kishte më shumë. Që ja, të dhe në sena gojë. Dhe gojë që ka umbur të topin e të rëndim, Jusef Miranović. Miranović, të dhe në këtë të vërdim, arin të pasajtë Klemons, gjuhë e gjasë. Sa, Klemons. Dhe në të një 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 sekonda, ku ka si fjetë Gjelit. Në drejtë, se të mund të qërkullu në të të në shumë, që ka të të në ja, u rëqë i devetimi. Në që një gjemë, se përse kanë patër të dyve tarë të ndekruar. Edhe këmjerë. Për të mund të kështë dorë, në të nuk të dhe kështë të buke aktiv, po në që të mi e në vejsh Tirana, në do që organizimi në kamarë, Strasi Miri. Për Tirana ka një ndrim, se përse shkutu Vogli, pra ka ndruar Xhalili. Ja Jani Vjeri. Jani Vjeri, Jani Miranović, da rin pra një gol. Një gol, një gol. Një gol. Një gol. Një gol. Një gol. Tukas i bëtiri se të ishe dhe 10 sekundës. Një gol. Ja dhe bëtiri. Oh, oh. Traiktoria e ty nga djathës dhe përfundon në kosë. Që ja, ja dhe përkira. Mirko, Miranović. Miranović dhe përkon. Në fund, ja me dhe djathës. Dhe dhe përkira të për një të sakë. E, dhe përkira të për një të përkon. Ja ndërkot e karaj, bëtë gjatë dhe përndrim. Që përkës e përndon shimën. Bogdi, edhe një Shima. Shima, gjuaj dhe përdi. Ti ka shuar se në gol. E ka ullën, Miranović që avancon. Hukë me vizja. Ka bërë gjithka bukë. Dhe e sa në fundë e në gjithë të njështë. Pak që e bukë është në vetëm të përfundimi. Nëse si është në gjitha e punë djerës të të një. Gjallin fa një gjejar në ndrojët dhe është Karaj në ndrojët për Tirana. E ka tobe, gjuën për tre Sabri, një ka shkuar dhe po Klemons. Shpeti, ka fa një strazë një. Paolo Park. Klemons e pason shpet e Gurea. Kopi shkon të kopë. Opozizimi e ka unë të përgjim të jo nuk e shmurë. Strasë një. Pasën të karaj, që në fundë e për bodhi. Ka një ashtë. Gjakon në një kopës. Kumbja topin e në dyra karat. Në dyra 3 minutë para të kësa periode. Pak të një shmurë. Demon. Demon. Pak rafë. Ja dhe koridori, gjuva, në që rëndë, asë shima, njësët, një rëndë, një shkotë të para, një që rëndë, shima, shpesh, e ka bjerë, një rëndë, një shkotë të mërë, treku në një, në tërë, pasi Klemons, Thank you.
Karaj tenton me një për tre, Karaj nuk shënon e ka marrë kopës. Nisë të kremës. Gorea të Vëruqi. Një me një luar, gjua, nuk ka bete ka marrë qene. Në kërë mujë përfiton Gjallin në pas kremës. Dhe gjua dhe të gjua, nuk ka shkru hera dy. Karaj, Gjali, Gjeria, Shima, Gjuadja, Shima, nuk ka shkullar, Klemos, Kopes e në në fund. Ne galon vetë mesin e fushës, pason dhe Qela. Kjo një që tojnë, si të bua skuadra, në së në zbëtën, për që që të bëjtë shka dojtë të fërë. Në dërkoj gjithari, ka dhe në hapë. Por Dijon, Rosas,
dhe Dukas edhe shpërtimi i tij ndaj Hasanit. Jo, po më ishin ndaj Xhalilit në tepër. Se u di se po e ngjecë topin që Hasani nuk nga dalëtar që mund ta përfundojë në sulm në sezonin e fundit. Milanović. Dukas është Shima. Ai dytë Shima. Dukas duhet jetë. Po, i dytë. Bët gati për dy në lojë Gjuzeli. Do të ndrohet Shima tani në minutin e fundit për rëgës 2. Pak në të ndikë në të janë në gjithë të kampionatë, po në bakë në ndikë përësi, dhe ti që po bënsof, pra një gjitha, du të kështë bërë, kështë bërë të tërë. Se të shumë e vështirë, dhe pas përësi që ne i dhimi të anë, dhimi të përgatirë e tyre, dhimi të dhimi të kanë shumë e vështirë që ata të ndrohet. Ndoshta tani është fundi, ndoshta Lukas është eksperjenca e parë në skuadrën e huaj të sot dhe ai tani ka dhënë një ndeshje të fundit, do të thotë shfaq këtë gjë. Gjithsesi, këto gjëra të mëdha. Ai duhet të bëjë po të ka humbur parë. Zonë të çoftë është një Tiranë që ka shënuar 13 pikë. Periodën e dytë dhe 14 pikë, jo 15 pikë, është e udhëtuar. Në skuadrën larg zonës blu, ta mbaj në largësinë dhe themi të gjuajve të lira. Çfarë do të thonë një sul në Karaj. Pashin të akon të utës, në ka Kopes, ja dëbërtimi i Klemons, blokuar, një po pason dhe Kopes, një të shkinë në shimë në në kopin e tretë në të bërë të kinë personal. Gjeja. Një të jari, këmë të rishë. Ka shkina dhe pasin, në se me gola, dhe të Klemons me shpeci, ka Miranović, që dhe të tenton dhe pikshin gjuën, Kopes e ka marrë tabelë për 2. Realizuar. Që e ka që një. Vazhdo në lodhja. Duket, duket. Në në të si të bërtoj. Sa më shumë të kalojnë një ndatë më shumë dhe e të dobi. Shima, dua ja. Në sakë, në janë të shka marrë për tabelë. Do të përkojnë që të cimë edhe të jetë. Gorea që njëse pasi qëra. Ja dhe, në fundë e ka blokuar se në gollë. Në fundë dhe, njëse qëra. Nuk kërkon skemë, thjesht bën me shenjë një lojtari, ku të poshtë duan 1-1. Është si të bëjmë të gjithë skarat, se në njësë në mentaliteti. Në kërkë të fërë, se të lojtari të uaj, edhe këta përshkallë në mentaliteti shqiptarë, që vite dhe në të qenë shumë kartinë, praktikë e shumë në cimë. Êshtë të kërkë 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 të kërkë
po e kërkon vetë, kërkon vetë dhe e kërkon vetë. Kjo nuk e kërkon për basketbolin, diçka është shumë shumë e vështirë për të bërë një nivel të lartë. Se si shohim në ka shumë ato me tabelë, pra Gol.
dëgjojmë pak sulmin e Tiranës. Gjon
Xhalili është i freskët. Nuk ka luajtur shumë në finale, kështu që është i freskët. Është 4 nga 5 me gjurë në luajtë sot. E një ka humbur. Parasor gjurë 29-29. Clemons, ja është e Kçela. Dhe Kron, por Kopes, ja në shimë në pasë të sërë. Nisë Gjera, Kçela, e ka parë. Kërkuar kushimin nga Teuta. Cele që ka shafur faullin, në shumë është faullin ti tret. Këtë në gjithë dhja për sëra gollin. Këtë që dhëmë të shdëmë në faullin në shpëtër. Ja, në të rëtë jam zonë, është të faullin dhe gjithë dhja. Cejla, ja dëvërtimi, ka faul, shumë numën që të gjithare. Gjash, e Gjeli, e faul të gjithë. Në këtë dyke dhe dhe shumë Cejla. Thank you.
ja bërë dhe kartë dhe të fundit. 10 minutët e fundit të kësaj finale. Dhe finale e fundit. Ja. Në të këta vjarë. Largohet. Në tre pikë diferenca si rezultat. Vazhdon Bukas proteston. Cici tregon se duhet largohet. Largohet Antonis Bukas. Në tre pikë jashtë. Në një fa mirë ka të një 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 një
shumë një dire të njërë. 7 minuta 25 sekonda, Serakovi, diçka kërkon tek gjyqtari. Të shojmë. Pasi do të jemi Gol, gjove të rinë, gjove të rinë, gjove të rinë, gjove të rinë. Nuk kemi gëtua gjise se gjove të rinë, janë si me qotë, dy të shkruar e të shkruar të rinë 5 plus të uta. Thank you.
vazhdon replikon me gjyqtarin Cici. Milanović. Yes.
personale dhe falta ti. Kushtona golin me 5 personale. Trajneri me teknik për jashtim. Në fakt e ka marrë ulën si ndeshje si gol. Ja, zgjon tani në 15 diferencë. Realizou.
vetë pressing. Miranović ka popin. Gol në Karaj. Yes.